Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mirë një lëkura të shegës dhe tharni do të shëroni këto probleme që prekin moshën 20 vjeqë. Shega është pa dyshim një nga frutat më të dashura të vjeshtës, me mbërsi fantastike dhe vlera fantastike, ushqyës dhe gjithashtu, por nëse kokrat e vogla të kuqet të saj, në aknaqin nepsin dhe oreksin me mbëlsin unike, ashtu si dhe mbrojnë organismin, falë vlerave ushqyese, vlerave më të më dha shëndetësore që gjende në lëkurën e tyre. Këtu do t'ju tregojmë se si të thani dhe t'i ruani lëkurat e shegës në shtëpi në mënyrë që të përfitoni maksimalisht për tyre. Si t'i thani, dy janë mënyrat se si mund t'i thani lëkurat e shekëve. Së pari, pasi i keni ndarë me kujdes nga kokrat, të gjitha lëkurat e mbledhura mund t'i vendosni në një dëras, por edhe të psi dhe t'i lini të thaj në djelë për disa ditë me radhë, dhe disa lëkurat të marin në kafe dhe pak në të kuqeremt. Natyrisht, kur moti është i ngrohtë dhe me diell, kjo metod është perfekte. Mund t'i lini të tharn dhe në hije, mjafton vetëm që të mos ket lagështir. Bëni kujdes edhe gjatë natës, lëkurat me mjetin në të cilin i keni vendosur, të mos i lini në ambiente të jashtme, por t'i fusni brenda në shtëpi dhe t'i nxirrni sërish ditën tjetër. Një mënyrë tjetër e cila është edhe më e shpejt. është ajo e tharjes në furën e sobës me temperaturë 70 10 në 80 10 grad. Lëkurat e shegës lihen në furë për disa orë dirë i të thajnë plotësisht. Si t'jë ruani? Pas i t'i keni tharë, lëkurat e shegës mund t'i thërmoni në t'sopësat të vogla dhe t'i vendosni në një çantë prej nape dhe t'i lini në një vënd të freskët. Por gjithashtu ato mund t'i ruani edhe në kavanoz të më dhenjë qelqi. Varet nga stasia e lëkurave që do thani. Kavanos dhe t'mbyllin një mirë dhe ruaj ato në një vënd të freskët. Vlerat më të mjëra të lëkurës të shegës, së mundjit e zemrës. Lëkura e shegës është e mbushur me antioksidantë. Këto të fundit janë shumë efikas në eliminimin e oksidimit, e cila vjen si pasoj e kolesterolit të keqë. Nëse oksidimi është në nivellet të larta, atëheri gjithë sistemi kardiovaskular do të vuaj për ti. Ky sistem i plogës do t'ju bëj të ndiheni më të prekshëm nga së mundjet e zemrës. Vitamina C Ajo përmjërson sistemin imunitar, sistemin kardiovaskular, parandalon komplikacionet në lindje, largon në rudhat dhe mbron stytë. Lëkura e shegës përmban mjaftu e shumë vitamin C, sa mund të shmang një nevojen e blerjes e alternativave farmaceutike të kësaj vitamine. Efekt pastrues antioksidantët të cilët i përmëndëm, janë të mirë jo vetëm për zemrën, por edhe për pastrimin e të gjithë organismit nga toksinat e akumuluara. Nëse keni nevoj për një pastrim të brëndshëm, qaj lëkurave të shegës është një alternativë perfekte kundër toksinave. Sistemi tretës, pika më e fort të këti qaj është dhe mund të shkataroj që lizat patogenike të cilat shkaktojnë kaos në të gjithë sistemin tretës. Ky qaj është një kur ideale ndaj shumë së mundjeve që prekin këtë sistem si që është diareja, salmonella, ulqëra apo koliti, receta e qaj të shegës. Për bërstit janë, për përgatite në këti qaj do t'ju duhen, 10 deri në 12 gram me lëkur të thatë shege dhe 200 ml ujë. Udhëzimet Vendos në një copat e lëkurës së shegës në një gotë qelqi pasi ti keni larë mirë. Në një qaj një këzdi një ujnë dhe pasi të ke në zier, hidheni ato në gotën e mbushur me lëkurën e shegës. Bulojni gotën me kapak dhe lëreni të qëndroj për 25 minuta. Mos e kulloni çajin dhe pieni direkt nga gota. Nëse dëshironi, mund të shtoni pak mjalt për ta ëmbëlsuar. Nuk është rastësi që shega konsiderohet si frut thesar i vjeshtës, pasi si kokra ashtu edhe lëngu i shegës përmbajnë shumë vitamina dhe ndihmojnë në mbrojtjen e trupit ton. Lëngu i shegës është një nga sekretet më të njohura për të forcuar sistemin ton imunitar, ndërsa përfitimet e shegës përfshin edhe parendalimin e kancerit dhe fertilitetit. Pse janë ka që të mira për shëndetin ton, antioksidant, lëngu i shegës përmban antioksidant të fuqishëm dhe si pas studimeve përmban deri në 3 herë më shumë antioksidant në krahasim me çajin jeshil. Këto substanca reduktojnë stresin oksidativ. Vitamin C, përfitimet e kësaj vitamine në lëngun e shegës për organizmin ton janë të shumta, pasi ndikojnë edhe në shëndetin e lëkurës, funksionet e sistemit imunitar dhe shërimin e plagëve hipertensioni. Përsa ko që presioni ju një gjakut mbajt konstant në nivellet të larta, po kështu rritet edhe reziku i së mundjeve kardiovaskulare. Sigurisht të zgjedje tona dietike, lua një rol vendimtar dhe si pas të gjetjeve të publikuara, vetëm 150 ml lëngë shege në dit për dy javë në mënyrë efektive redukton hipertensionin. Artriti Lëngu i shegës ka veti anti-inflamatore që veprojnë në inflamacionin e shkaktuar në kyqe dhe konsiderohet si një alat u shimor në luftën kundër artritit. Kujtesa, si pas të lëmtimeve të publikuara, lëngu i shegës rrit kujtesën. Antioxidant kokrat e shegës përmbaj nuancën e kuqe nga polifenolët. Këto kimikale janë antioksidant të fuqishëm. Lëngu i shegës përmbaj në nivel të lartë të antioksidantëve, më shumë se të gjitha lëngjet e frutave të tjera. Gjithashtu ka treherë më shumë antioksidant se vera e kuqe dhe qaj i gjelbër. Antioksidantët në lëngun e shegës mbrojnë që lizat ga dëmtimet dhe reduktojnë inflamacionin. Vitamin C, një lëngi vetëm i shegës, ka më shumë se 20% vitamin C, se sa ajo që merë një person në dit në atë vitamin. Së mundjet e zemrës, lëngu i shegës është cilësuar si lëngu mëj mirë për shëndetin e zemrës, a imbronës dhe emrën dhe arterjet. Disa nga benefitet e tjera që ka lëngu i shegës është edhe për mirësimi i memorjes, është i pastër me vitamina, si dhe është i mirë për shtypje në gjakut. Parandalon kancerin Lëngu i shegës është bërë me shumë zhurmë kur një studim zbuloj se këj lëngë mund të ndimoj për të parandaluar rritjen e qelizave të kancerit të prostatit, edhe pse ende janë duke u bërë studimet të mëdha për këtë frut. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekstis alternative, ne ju sugjerojmë të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, Juftojnë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.